Zgjidhja e çiftet për të mos sjellë një fëmijë duket se po çon në të kurrje të popullsisë shqiptare. Në Durrës, lindëshmëria ka pësuar një rënje të ndjeshme të numrit. Të e konfirmon edhe mjekja ginekologe Diana Shaini, e cila thotë se në maternitetin e Durrësit është vënë re një ulje lindjeve nga një dekadë më përpara, ku sipas saj në vitet 2010 numri i lindjeve ka qenë 3300 lindje në vit, përafërsisht, ndërsa shifrat e vitit 2020 tregojnë se janë regjistruar 2263 lindje. Në maternitetin e Durrësit është vënë re një ulje e lindjeve nga një dekadë më përpara. Do me thënë, ndërsa në vitet 2010 ka që numri ke 3300 për afërsisht lindje në vit, aktualisht është 2263 për vitin 2020. Shkaqet e lindëshmërisë së ulët, sipas mikes, janë faktorë social-ekonomik, si dhe fenomeni i prindërimit intensiv. Mendohet që shkaqet janë faktorë social-ekonomik. Në ditët e sotme, jetesa ka kosto të lartë dhe për ta përballuar atë duhet goxha investim. Kështu që brezat e ri mendojnë që të kenë sot një karrierë, një profesion, ndaj investojnë për të ngritur shkallët e edukimit të tyre. Gjithashtu, në ditët e sotme vjet re një lloj fenomeni që quhet prindërimi intensiv, që ka të bëjë me faktin që prindërimi është bërë një proces stresant në një farë mënyre, pasi fëmijët e sotëm kërkojnë kosto më të lartë dhe ka më shumë nga ana e prindërve për të investuar për edukimin, rritjen e tyre, për një edukim dhe shëndet mendor maksimal në kushtet e shoqërisë së sotme me gjithë plagët që ajo përmban, siç janë droga, kriminaliteti. Ndaj prindit janë edhe të friksuar në një farë mënyre, por kërkojnë më shumë kohë, më shumë investim në të gjitha mënyrat për të arritur një prindërim ashtu siç duhet, që fëmijët e tyre të jenë sa më të mbarë, sa më të shëndetshëm. Një sër faktorësh ekonomik-social kanë bërë që prindërimi të jetë një hap i vështirë për të ndurmarë nga çiftet e reja.